Djali i Admir Muratajt, i cili u qëllua përvdekje në grabitjen e Rinasit, është shpallur në kërkim nga policia për vrasjen e 20-vjeçarit Stiven Toshkëzi. Arbër Murataj duhet të japë deklarime për rrethanat e ngjarjes së rëndë që ndodhi pranë gjimnazit Partizani një javë më parë. Edhe pse janë kryer disa herë kontrole, ai nuk është gjetur në banesën e tij apo të afërmve. Policia dyshon se 18-vjeçari ka nxitur Aksel Hoxhajn, kushëririn e tij, për t'i ngacmuar të dashurën e viktimës. Vet vajza në dëshminë e saj ka deklaruar se shqetësohej her pas here nga dy kushërinjt Murataj dhe Hoxhaj. I riu Arbër Murataj gjithashtu duhet të jap shpjegime edhe për sherrin që ka patur me Stiven Toshkëzin 2 muaj më parë në rrugën e Elbasanit pranë shkollës së baletit. Në debatë sipër, Murataj e goditi me thik Toshkëzin duke e lënduar lehtë. 20-vjeçari u vra poshtë banesës së tij pasi Aksel Hoxhaj dhe Ensi Maze i bën prit, që të dy të rinj do të hetohen në masën e arrestit në burg. Nga hetimet ka rezultuar se autori i vrasjes është Aksel Hoxhaj, ndërsa shoku i tij Ensi Maze ka qenë bashkëpunëtor në këtë krim.